kërkesa e parë, ndonë se dim që do të bjenë në vesh të shurët të partisë ribashkuar të Ramiz Alis, sot në bashkëkryesimin e Edi Berishës e Sali Ramës, është që të fusim pavones për diskutim në Komisionin e Ligjeve, paketën e propozuar për SPAK, e cila mundëson nga njëra anë burime financiare dhe njerëzore adekuate, në mënyrë që SPAK të mos mbetet peng i mungesave të burime njerëzore dhe financiare për të avancuar me dosjet e nxehta të korrupsionit dhe me kallëzimet e shumta, duke përfshirë dhe ato nga ne drejtë qeverisjes më të korruptuar që ka njohur Shqipëria në këto 34 vite, që është qeveria e Edi Ramës. Një tjetër ligj, i cili projekt ligj, i cili është dorëzuar prej nëntorit vitit kaluar, është ai për vettingun e politikanëve. Në një shoqëri ku korrupsioni i politikanëve, korrupsioni i qeveritarëve, sipas të dhënave zyrtare të shtetit, i merë gjdo vit shqiptarve një shumë të barabartë për të dyfishuar pensionet, apo për të ndërtuar një sistem krejtësisht të ri nga fillimi shëndetësor, apo për ndërtuar qindra shkolla për fëmijët e shqiptarve, apo për të 4-5 fishuar ndimën, asistencën sociale, apo për të ullur taksat, për gjysmuar apo ullur më shumë taksat e vendit, këto para vidhen dhe shëndrohen në pasuri të politikanëve të lidhur me krimin dhe me oligarkin ekonomiko-financiare të Shqipërisë. Propozimin për vetimin e politikanëve është i qartë, përmes një strukture të rivitalizuar të ILDKP-s, kërkon që të bëhet vit për vit kontrolli holësishëm i pasurisë së çdo deputeti, kryetari bashkie, antarit qeverisë dhe institucioneve kryesore kushtetuese në vend, si dhe disa prej drejtorëve të përgjithshëm të Republikës që kanë lidhje drejt për drejt si me paran, si taksat, doganët, apo me sigurin, si policia, shërbimi informativ e tjerë. Si që dini, ndonë se një piesë e atyre që i thonë vetës opozitar, por që bashkuan votat me Edi Ramën për të liruar të korruptuarit e Edi Ramës nga burgu, ku kishin shkuar me vendimet të SPAK dhe GKK-os, apo nga akuzat penale për cilat pohetoshin nga GKK-o, fakti është që ky propozim mbahet i ndryrë në sirtarët e partisë së Sali Ramës, Edi Berishës dhe deputetëve të partisë më. Heqja e imunitetit, po kështu është një propozim i cili ndodhet prej shumë kohësh në Kuvendin e Shqipërisë, propozimi i cili parashikon që deputetët të nënshtrohen ndjekjes penale si gjithë qytetarët e Shqipërisë dhe jo të kenë kohë të arratisen si Arben Ametaj, pra që SPAK-u të ketë autoritetin, prokuroria, që në të rrasë SPAK-u për deputetet, të ketë autoritetin të veprojnë me njëherë për gjitha fazat e ndjekjes penale, nga faza e parë dhe tek faza e fundit, pa patur nevoj për lejen e kolegëve të deputetit apo deputetës që ndiqet penalisht. Propozimi 4 ka të bëjë me ndihmën financiare për Kosovën, ndihmë financiare për 50 milion eurosh për këtë vit dhe në fakt propozimin e dorëzuar në kuvend prej më shumë se 8 muajsh tashmë, kërkohet që të bëjmë parashikime financiare që kjo shumë, kjo ndim financiare ushtarake për Kosovën tjetë e përvitshme. Ne po kështu kemi treguar në buxhetin e shtetit që shuma mund të derivot lehtësisht duke shkurtuar shpenzimet e luksit kësaj qeverie, pa prerë asnjë shpenzim tjetër, ndonë se dihet se si përfundojnë ato me këtë qeveri, por janë shpenzime që shkojnë për orendi zyrash, për makina, për zyrtarët, e tjera shpenzime luksi, dhe t'i dedikohen sigurisë Kosovës, që është pjesë e pandashme e sigurisë tonë kombëtare. Këto janë 4 çështjet kryesore, për cilat ne do të vazhdojmë të kërkojmë edhe në këtë sesion të fundit të kësaj legislature të turpshme, antiqytetare, në gjitha vendimet që ka marrë, duke përfshirë dhe vendimin e fundit me cilin u mbyll. Dhe ndërkohë do të vazhdojmë të ndjekim ditë për ditë prioritetet e njerëzve
ku dua t'ju njoftoj se ekipi Unë Juristëve po shikon mundësinë e dërgimit të çështjes Kulumit nga prokuroria aktuale që po e ndjek tek struktura e posaçme antikorrupsion, duke hetuar gjitha aspektet që mund të bëjnë bazë për ta konsideruar këtë si një vepër të një grupi të strukturuar kriminal me aspekte korruptive të zyrtarëve të lartë që janë juridiksion i SPAK-ut. E keni parasysh se për çfarë bëhet fjalë? Dhe nuk bëhet fjalë vetëm për atë që ka plasur tani, që është maja e icebergut, për helmet, qindra tonë helme që janë kapur duke u transportuar, bëhet fjalë për praninë e këtyre helmeve në mënyrë të përditshme në Elbasan dhe në gjithë vendin, dhe rrezikun e tmerrshëm dhe pasojat e tmerrshme shëndetësore që kjo ka për qytetarët e Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë. Këto ishin çështjet kryesore që me cilat desha të hap këtë bashkëbisedim me gazetarët. Një gjë është e sigurt, përballem sigurisht me një realitet politik, do të thoja pothuajse të pa precedent në këto 34 vite. Qeveria dhe pseudo-opozita janë bërë një, Sali Berisha dhe deputetët e tij qartësisht janë kthyer një zgjatim te Edi Ramës, kuptimin politik të fjalës. Dhe këtu pa diskutim që përgjegjësia që ne ndjejmë si demokrat euroatlantik është edhe më e madhe që të ndërtojmë një alternativë ku ta gjejnë veten shqiptarët. Për këtë arsye programi që shpallëm me 1 qershor do të vazhdoj të diskutohet me grupet e interesit, ndërkohë që ne do të bëjmë të gjitha përgatitjet për t'i dhënë shqiptarëve një ekip kandidatësh për deputet, të cilët të jenë përfaqësues të pritshmërive të qytetarëve dhe jo deputet të karrikeve që për hir të karrikeve qartësisht kanë sakrifikuar interesin më të madh të opozitës, që është largimi i kësaj qeverie të korruptuar dhe të lidhur me krimin si askush më parë. Zotë Basha, përshëndetje, isha më zgjuar nga Ora News. Duke si kur realiteti brenda grupimit tuaj dhe tani informal ka ndryshuar, pasi janë larguar njësër deputetësh nga logaritja, pra ju aktualisht jeni vetë i treti në parlament që jeni në grupimin e demokratëve euroatlantik. Cila është e ardhmja e grupimit tuaj, pra nëse bazohemi lëm pak anash vendimin e gjykatës lartë, a jeni duke u përgatitur për skenarin tjetër, pra për krimin e një partije politike, a keni ende një statut dhe a keni nisur me mbledhjen e firmave që duhen për krimin e partisë së re politike, pasi duhet llogaritur dhe afatet për zgjedhjet parlamentare që janë rreth 7 deri në 8 muaj larg? Pa diskutim, nuk është se e kemi mbajtur të fshehtë. Prej fillimit kemi thënë që ne do të bëjmë rekurs për të mos planuar padrejtsinë e ndërtuar si pjesë e paktit Rama Berisha, për të asgjësuar opozitën politike dhe për të, si më thënë, konsoliduar një duopol politiko-ekonomiko-kriminal mbi shqiptarët. Një duopol, pra një faktikisht një monopol, po me dy koka. Dhe në funksion të kësaj, kemi dërguar rekursin në gjykatë lartë. Gjykata lartë ka caktuar gjyqtarin relator, presim që me hapjen e sezonit të ri dhe për gjykatën e lartë, me hedhin e shortit, caktohet trupa gjykuese dhe do të kërkojmë publikisht, por dhe me gjitha format dhe mënyra, zyrtarisht dhe gjitha format dhe mënyra të tjera, që gjykata lartë ta marrë shqyrtim këtë rekurs pa vonesë, sepse kjo në vetë vete, vonesa pra, përbën një minim demokracisë, për të përdorur një term tashmë të njohur për shqiptarët. Por, ne jemi të vetëdijshëm, siç e thatë, për realitetin politik në cilin jetojmë, për presionet politike që quajnë në vendimin e gjykatës apelit, për cilin, po kështu siç u kam thënë, po konsiderohet nga ekipi i juristëve dhe një kallëzim penal dhe një ankim në Këshillin e Lartë Gjyqësor. Ndërsa nga ana politike, kjo jo vetëm që nuk na pengon, por na ka bërë të marrim vendimin që prej fillimit, që në çdo rast alternativa jonë, demokratët euroatlantik, do të jenë të pranishëm në zgjedhje, bashk me parti aleate, antar të harkut opozitar euroatlantik dhe tjerë parti dhe faktor që kanë shprehur interesin të bashkohen në një vullnet të ri politik që refuzon duopolin Rama Berisha, i cili ka si qëllim vazhdimin
e qeverisjes së Shqipërisë nga Edi Rama për një mandat tjetër, si që shikoni e pranojnë me gojën plot edhe vetë protagonistët e tashtu qëtërës opozit, por me derivate, me benefite politike dhe ekonomike edhe për ata. Dhe kjo sigurisht nuk është aspirata shqiptarve. Kjo është aspirata, do të thoja, e atyre që me 25 prill 2021 kanë votuar për Partinë Socialiste. Kjo është betonizim, çimentim i një kaste politike e cila në çdo vendim që merr përparësi ka veten e vet, interesat e veta politike dhe ekonomike dhe që shkojnë në kundërshtim me interesat e shqiptarëve. Kjo është një kaste politike që punon nga mëngjesi deri në darkë kundër interesave të shqiptarëve për interesat e veta. Pa diskutim shqiptarët meritojnë dhe do të kenë një alternativë të vërtet politike, qëllimi i cilës mund të përmblidhet në ato që thash pak më parë, spari, mbështetje totale për SPAK, jo frenim i arrestimit, gjykimit dhe dënimit me burg të politikanëve të lartë që kanë abuzuar me pasuritë dhe besimin e shqiptarëve, por inkurajim politik, por dhe financiar dhe institucional që SPAK-u të bëj punën e vetë dhe këta politikanë mos t'jenë mbi ligjin, duke filluar nga Edi Rama dhe ministrat dhe ish ministrat e ti dhe kushdo që ka abuzuar me parat dhe pasurit e shqiptarve. Së dyti, duke goditur ato pjesë të pakteve politike që nga korriku i kaluar e deri në 2008, dan nga dali kanë hequr shqiptarve nga dora të drejtën reale për të vendosur se kush do t'i qeverisë. Dhe streti, për t'i këthyër pasurit e vendit në dobi të shqiptarve, në mënyrë që të frenojmë zbrazin e Shqipërisë, që në fakt është një farë votimi i heshtur, i mos aprovimit dhe mos besimit të pseudo opozita aktuale, apo mirë themi i mirë kuptimit qytetarve që kjo opozit shikon punën e vetë dhe interesat e veta dhe shkëthyër në një zgjatim qeverisjes, por të këthejmë pra vëmendjen e qytetarëve, atyre që janë këtu, po dhe diasporës, tek objektivin kryesor që është largimi i Edi Ramës dhe shembja e këtij duopoli, sepse duopoli është i qartë në zgjedhjet e ardhshme, është i qartë që kush voton për Edi Ramën vazhdon mban Sali Berishën kryet opozitës, kush voton për Sali Berishën mban në pushtet Edi Ramën. Zotë Basha, duat ngjelëm edhe një herë statusit ligjor i grupimit tuaj. Nëse për shumë arsye nuk arrin që dhe para zgjedhjeve pra të marrë zgjedhje përfundimtare që është janë në gjykatën e lartë. Pra mund tjetë vonesa, si që kemi parë, e vendimit të gjykatës lartë, si që kanë dodhur, e kemi precedent 2 vite. A ju do të futeni në list për të kandiduar me një nga partit aleate apo keni një alternativ të tretë, ndoshta, pra për të qartësuar në lidhe me këtë pjesë? Në një mënyrë, apo një mënyrë tjetër, pra me një formacion të ri politik dhe ose me një aleancë të partive ekzistuese të harkut opozitar euroatlantik, ne do të jemi alternativë e pranishme dhe konkurruese në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Zoti Basha, do ta zhvendos temën tashmë. Ditën e djeshme Gazmend Bardhi është bërë publike një kërkesë e tij për tu azën Karrigen që keni në kuvent. Keni një koment për këtë dhe ka pra ju ka hequr juve dhe ka afruar flamur nokën. Çfarë komenti keni për këtë? Shiko. Për fat keq këtu ka rënë këtu në këtë nivel të mjerushëm ka rënë niveli i debatit politik. S'është as debat politik, ky është debat për Karrige. Kjo është e qartë që ka qenë motivi, frymëzimi shumë prej tyre prej fillimit. Kjo është e arsyeja madhore e divorcit. Sepse ne këtë betejë se nisëm për Karrige, e nisëm për një kaos e cila mishronte pritshmëritë e qytetarëve shqiptarë, jo për riciklim, as për Karrige disa deputetëve, por për ndryshim. Kështu që këtu nuk ka asgjë të re dhe asgjë impresionuese, vazhdon sindroma e Karrigeve, sindroma do të përforcohet edhe më shumë, sepse ata që sot i thon vetes Partia Demokratike përbën nga dy grupe, grupi i parë është Sali Berisha me të tit, që e bën qartësisht të betejë për ta përdorur Partinë Demokratike si një bunker për të mbrojtur veten e vet, familjen e vet, tarafin e vet nga SPAK-u në pazar me Edi Ramën. Dhe grupi tjetër është një grup njerëzish të cilët për Karrige e nisën dhe për Karrige e vazhdojnë, sigurisht
ditën i kapin komplekset e natës, natën pasi vërshon whisky, ngren doli për fundin biologjik dhe politik të Sali Berishës dhe me mendin e tyre e shohin veten në radh për suksesion, ditën bëjnë gjeste servilizmi për t'i si më thënë demonstruar besnikëri në funksion të karrikës, se duan karrikën tani, duan dhe karrikën më pas. Pra këta janë njerëz që kanë humbur çdo sens lidhje me realitetin, me qytetarët, me votuesit e tyre në 2021-shin, apo me qytetarët që me drejt presin një alternativë ndaj kësaj qeverie të kalbur në palc, të korruptuar dhe të inkriminuar. Këta janë njerëz që ngritën kartonat për të liruar të korruptuarit e Edi Ramës. Pse e bën? Për karrike. Kështu që këtu nuk ka asgjë të re, është vazhdimi i mjerimit të tyre që do të vazhdojë, do të thellohet me sukses të plot deri në fundin e merituar. Edhe një pyetje për ta shtuar, a do ta pranoni karrigen e re nga fundi i rreshtit? Faleminderit. Pra, siç e thash, këtu kemi një ndarje botëkuptimore me të gjithë këta njerëz. Sepse çdo vendim, çdo hap, gjithçka që un kam ndërmarr personalisht, por edhe në përgjithësinë e besuar nga bashkëpunëtorët e mi, por dhe çdo hap dhe çdo vendim i bashkëpunëtorëve të mi në parlament dhe jashtë parlamentit nuk bëhet për karrike. Nuk bëhet për karrike. Ti ishte për karrike, kishim vënë dyrin kësaj pune dhe kishim vazhduar jetën tonë, e cila edhe para politikës ka qenë shumë më përmbushëse se sa e gjithë tyre karrikexhive bashkë. Por ajo që na mban betejë është një angazhim ndaj demokratëve, ndaj opozitarëve, ndaj qytetarëve në tërësi, të cilin nuk mund ta braktisim, sepse ajo do të ishte braktisje dhe tradhti e interesit publik. Tradhtarët e interesit publik tani shquhen qartë. Ata që më akuzonin mua për vite më rrasit shitur të Edi Ramës, doni që ishin vetë shitur të Edi Ramës, nga Sali Berisha, me shok, që lirojnë të korruptuarit e Edi Ramës, që qimentojnë pushtetin e Edi Ramës me ndryshimet në kodin zgjedhor, dhe tani po bëhen gati për fazën e fundit, që ua kam thënë disa herë, të goditjes së strukturës posaçme antikorrupsion. Lajmi mirë që hesapet i kanë bërë pa hanxhin, pa njerëzit që janë apo duhet të jenë zotrit e vërtet të fateve të vendit. Dhe këtu detyra jonë është enorme, është gigante, sepse ne duhet parashtrim në këto kushte të mosbesimit total ndaj këtij llumi politik, ndaj kësaj shkrirje të interesave të qeverisjes me opozitën, një alternativë të besueshme. Sin ofertë, ashtu dhe në ekip, kjo është detyra jonë. Duhet ta bëjmë këtë detyrë shumë mirë. Do ta shtrim anëmban vendit, sigurisht në fund është përgjegjësia e qytetarëve për të votuar, nëse do duan të vazhdojnë oligopolin apo duopolin Rama Berisha, apo do duan me vërtet të hapin rrugë një ndryshimi real për veten e tyre dhe familjet e tyre për Shqipërinë. Zoti Pasha, Ardit Hoxha, Euronews. Ne dëgjuam mjaft qartë qëndrimin që ju keni ndaj dy grupeve të tjera të opozitës. Ati është apo ashtu si i konsiderohet ju me në krye Sali Berishën dhe tjetrin me në krye Gazmend Bardhin, por nuk e dëgjuam apo ndoshta edhe nuk e kuptuam qasjen dhe qëndrimin që ju keni për grupin e tretë që është krijuar. Po si i dal nga Partia Demokratike, kanë qenë bashkëpunëtorët e tuaj më të afërt dhe grupi i krijuar më rishtas me në krye Enkelej Dali Beajin. Nuk është se kam ndonjë gjë për të shtuar këtu. Vendimet tona janë vendime institucionale për grupin tonë, Këshilli Ynë Kombëtar ka marrë vendime të qarta, rezoluta fundit i ka mishëruar këto vendime, edhe në raport me qëndrimin ndaj vendimit pa drejt gjykatës apelit, edhe në raport me ndarjen një herë mirë me trashëgimin politike të Sali Berishës, e cila sot më shumë se kur është njollosur nga bashkëpunimi i hapur në funksion të gjatësisë së Edi Ramës, të gjatësisë politike të Edi Ramës, edhe në raport me mbështetjen e drejtësisë, kështu që kushdo që sheh veten në këtë gjatësi vale me demokratët euroatlantik dhe me harkun opozitar euroatlantik, vazhdon të jetë i mirëpritur. T'japi kontribut real. Po keni një përgjigje për disa prej këtyre deputetëve apo dhe personaliteteve të Partisë Demokratike, disa prej tyre kanë edhe funksione në partinë që juve drejtoni, duke qenë antar kryesia apo drejtues të ndryshëm të departamenteve, të cilët ju akuzojnë si ose shumë të butë në betejën përballë Sali Berishës, ose nuk keni qenë i vërtet në përballjen me të gjatë këtyre 3 viteve. Jo, nuk futem në qertullin e thashëthemit. Çdo kush mundet në një moment të caktuar të justifikoj ekzistencën e vetë politike apo veprimet të caktuar politike, është e drejta tyre.
po ata gjykojnë në raport me interesin publik. Raportin me interesin publik, në raport me interesin publik, betejë që shtrihet përpara është e qartë. Mbështetja apo jo për spakun për të pastruar politikën nga korrupsioni, apo do të bashkohen përpjekjes së Edi Ramës me Sali Berishën për të goditur spakun, mbështetje apo jo për të kthyer sovranitetin te qytetarët përmes listave të hapura, për të cilat po kështu brenda këtij muaji ne do të dorëzojmë padin ton apo themi ankesën ton në gjykatë kushtetuese, mbështetje apo jo për një program real i cili mundson një ndryshim real. Këto janë parametrat. Pastaj të tjerat, siç e keni parë vetë në këto 3 vite, fluktuojnë dhe të merresh me komente për këto ndryshime, domethënë që mund të psojnë individ të caktuar, do të thotë të harxhosh gjithë kohën jashtë interesit publik. Interesi publik kërkon që ne të përqendrohemi tek këto çështje dhe kushdo që e ka këtë vullnet radh parë dhe e sheh veten në këtë gjatësi vale, siç e thash, ka qenë dhe është i mirëpritur. Kushdo që pastaj për keqkuptimet e veta apo arsyet e veta nuk e sheh veten këtu, bën zgjidhjen e vet dhe kaq. Zoti Basha, dhe se më lidhi një pyetje gjatë kohës që ju po jepni përgjigjen. Në këto 3 vite, nuk po i llogarisim përpara, po nga 9 shtatori 2021 e më pas, ne kemi parë që partia që ju drejtoni apo subjekti, grupi, vetëm sa vjen dhe zvoglohet. Pra, mbështetësit e Lulzim Bashës ikin një nga një, iku në fillim, nëse mund ta konsideroj ikje Lulzim Sali Berisha bashkë me mbështetësit e tij më të afërt, më pas Gazmend Barri, tani iku edhe Enkeli Dali Bej. Gjatë kësaj periudhe, duke qenë se ka qenë edhe kohë pushimesh, edhe ndoshta edhe kohë reflektimesh, keni menduar vetëm tuaj se ndoshta jeni duke bërë diçka gabim ose diçka jo siç duhet, që vetëm ju largohen bashkëpunëtorë dhe nuk shihni t'ju afrohen në këtë nismë që ju keni? Jo, kurrë asnjëherë. Përkundrazi, gjatë kësaj vere, me kohën që kalon dhe që është ilaçi më i mirë, shumë kush e ka kuptuar që kjo që po thua, që është largim i oportunistëve, që e bëjnë këtë për veten e tyre, është largim për karriket e tyre, për veten e tyre, për interesat e tyre, është largim nga interesi publik. Ata janë të braktisurit. Siç e shikojmë në çdo aspekt, ata janë të braktisurit e mëdhej nga qytetarët shqiptar. Sigurisht që kjo i ka sjellë një dëm të madh opozitarizmit në Shqipëri dhe Partisë Demokratike në veçanti. Ta mohosh këtë do të thotë ti jesh i pasinqert. Por nëse ka diçka që tashmë e kuptojnë shumica dërmuese qytetarëve, është që vendimet dhe rruga që un kam parashtruar prej fillimit është rruga e drejtë, sigurisht është rrugë parimore. Dhe kur ndjek një rrugë parimore, duhet bësh gati të paguash një çmim të lartë. Në veçanti në një vend ku parimet janë shkelmuar në funksion të ngritjes së një sistemi jo thjesht jo parimor, por një modeli shkatrimtar për shoqërinë, ku lartësohet vesi, ku lartësohet vjedhja, ku lartësohet krimi, ku lartësohet gënjeshtra, ku lartësohet hipokrizia, ku e bardha bëhet e zezë brenda ditës, e prapë e bardhë ditën tjetër. Këtu, në këtë klim që kanë krijuar protagonistët e kastës politike, dhe e bëjnë këtë për interesat mëdha financiare, luajnë jo më qindra miliona, po miliarda euro, sigurisht që një pjesë e tyre investohen për të goditur, mundësisht shuar, të vetmen alternativë, që ju del jashtë llogarive, që ju del jashtë ekosistemit. Dhe për këtë janë bërë investime ekzemplare, shembullore, shembull në le të themi në studimet politike, korruptimi i një prej krerëve të inteligjencës amerikane për të goditur rivalin tënd politik. Dhe nuk është i vetmi korruptim, të tjera do të dalin në dritë së shpejti. Pra, në funksion të mbrojtjes së një sistemi tërësisht të kalbur, të korruptuar dhe të inkriminuar, natyrisht që do të derdhet para e madhe në çdo aspekt, siç e kemi parë. Unë jam shumë i lumtur që jeni sot këtu të gjithë, por mendoj që, si më thënë, bashkë do të jemi dëshmitar të presionit që do të vijë duke u shtuar që mos të jeni këtu. Fizikisht, uroj të jem gabim, po do ta shikojmë. Pse? Sepse qartësisht, demokratët e Euroatlantik dhe Lulzim Basha përfaqësojnë diçka krejt ndryshe nga llagami i vjetër politik që tashmë e ka të vështirë ta fshehë shkrirjen në një konglomerat interesash pothuajse identike, politike, ekonomike dhe të gjithanshme.
Un kam vetëm një pyetje. Pas largimeve të fundit të Angelela Libea dhe të një grupimi deputetësh, sa deputet keni aktualisht në parlament, grupimi juaj që mbështesin pa që përfaqësojnë Euroatlantik. Përveç zonjës Pampure. Kemi mjaftueshëm për të thënë mendimin ton, për të ngritur zërin ton dhe për të mos lejuar që parlamenti të kthehet në atë që ishte para vitit 1990, në një konglomerat interesash të njëjta, kur secili bën rolin që i takon. Dhe këtu është e qartë, besoj, gjithmonë ka qenë e qartë, që opozitarizmi nuk është çështje numrash. Mund të kesh 69 veta në opozit, mund të kesh 9, mund të kesh dhe 1 vetëm, por qytetarët në radhë parë, mendoj dhe media profesionale në radhë dytë, ditë dalloj qartë, duke ndarë fjalët nga veprat, në veçanti kur kalojnë 3 vite, 3 muajt e parë mund të kishim keq kuptime, 6 muajt e parë, vitin e parë, vitin e dytë, po kaluan 3 vite dhe kuptohet qartë shkrirja në një e interesave të Edi Ramës dhe Sali Berishës. Dhe sigurisht aty qëndroj unë, qëndrojnë mbështetës të mi dhe të Demokratëve Euroatlantik për të pamundësuar skenarin ku e gjitha kjo të ndodhë një arsye të plot, ju aprishim dhe të vazhdojmë të ju aprishim shfaqjen e koordinuar me njëri tjetrin. Pra ju lutem shifrën, nëse mund na i thoni. Shifrën ose emrat e deputetëve që ju mbështesin aktualisht përveç zonjës Pampure. Pas largimeve të fundit të Angeleda Libea. Shiko, për sa kohë që njerëzit mbështesin kauzën, un kursi kam llogaritur sikur mbështesin mua apo familjen time apo tarafin tim. Kjo është mënyra e Edi Ramës dhe Sali Berishës, nuk ka qenë dhe nuk do të jetë kurrë mënyra ime. Ndaj çdo deputet që sot është i qartë apo të tjerë që mund t'i thrasin mendjes, qoftë edhe për arsye pragmatike, dhe vendosin të kthehen në shërbim të interesit publik, janë të mirëpritur, ne aty jemi, aty do të jemi deri në fundin e kësaj legjislature të turshme dhe dëmshme për qytetarët shqiptar. Ju si grupim politik, çfarë aksioni jeni duke bërë? Çfarë aksioni jeni duke bërë ju si grupim opozitar aktualisht? Po bëni protesta, po bëni kallëzime në SPAK, po bëni takime me qytetarët, keni një shifër të antarëve që keni aktualisht në grupimin tuaj? Si që thash dhe me shë deputetet nuk ka rëndësi demokratët që unë bështese. Si që thash dhe në konferencën e fundit për shtyp, në prak të, si me thënë, sëndërtimit ekipit të kandidatëve për deputet, po bëhet dhe një rievidentimi strukturave drejtuese tona, përfshirë pastaj hapi tjetër të dhe antarësia, kjo është në funksion të përgatitjes për fushat dhe naturisht përgatitjes për ditën e zgjedhjeve. Kjo nga pikpamja organizative. Kemi avantajin që kemi shpalosur tashmë programin, që as kusht tjetër se ka bërë, dhe s'do da bëj dot. Pavarësisht prej blokut të censurës, që i është hedhur këti programi që prej datës 1 qershor ku shpalos, por ne do të çajmë këtë censur duke bërë pikrisht kontaktin e drejt për drejt me grupet e interesit dhe me qytetarët. E kemi bërë gjatë verës, do të vazhdojmë, sepse shtatori, tetori, nëntori, dhjetori praktikisht për ne nuk janë më muaj para përgatitor, janë muajt e fushatës. Fushata, do më thënë, në varsi të vendimit që do të merret, do të ndodhë midis 15 marsit dhe 15 majit do të kemi zgjedhje, kështu që fushata praktikisht jemi në fushatë, gjithçka që ndodh, ndodh në prizmin e fushatës. Ndërsa kallëzimet në SPAK nuk kanë rreshtur, edhe gjatë gushtit, dhe besoj edhe këtë javë do të kemi kallëzime të tjera. Mund të na specifikoni se çfarë kallëzimesh kanë qenë? Kryesisht kallëzime që përfshin Edi Ramën dhe ministrat e tij për çështje korrupsioni. Dhe nga ana tjetër, në konferencën përfshin edhe korrupsion zgjedhor. Po, në konferencën e fundit ju sërish kur ju kanë pyetur për antarët, më keni thënë që keni qenë në fazë pra, le të themi konsolidimi ose kanë kaluar gati 4 muaj nga ai moment. Ende nuk keni asnjë shifër se sa antar keni aktualisht në grupimin tuaj të Demokratëve Euroatlantik. Jo, shifra është shifra e korrikut të vitit të kaluar, por jo, jo, zoti Basha, nga korriku i vitit të kaluar dhe deri këtë vit ka ndryshuar shumë gjëra në grupimin tuaj. Ku e bazoni këtë gjë? Sepse ne po shikojmë vetëm largime publikisht, prandaj po ju pyesim. Ato ka qef duopoli ti shfaqsh. Mos prisni që duopoli. Jo, jo, kjo është ajo që ka ndodhur zoti Basha, janë larguar dhe zoti Angeleda Libeshe, mos ti kthehemi këtyre gjërave. Pra ku i bazoni shifrat që ju janë shtuar? Ona që bëvin nga mbështetës. Nga kryetar të degëve. Sa keni kryetar në të gjitha degët e vendit? Me dy përjashtime në të gjitha degët e tjera, dy përjashtimet kemi të komanduar, po besoj aty do ta përmbyllim procesin shumë shpejt. Okej, faleminderit. Razila Muslima e Report Televizion. Zoti Basha, një nga ish bashkëpunëtorët tuaj, deputeti Partisë Demokratike, zoti Kreshnik Çollaku,
është larguar nga grupimi juaj dhe publikisht ka bërë edhe një thirrje që mos të ketë një krim të një partie të re nga radhët e demokratëve. Duke qenë se grupimi juaj ende nuk po merr një nismë ligjore apo një hap konkret për ta formalizuar edhe ligjërisht grupimin, a do ta konsideronit ju të ishit fraksion brenda Partisë Demokratike ashtu siç u ka bërë thirrje zoti Çollaku, duke qenë se statuti i Partisë Demokratike zyrtare ish rithemelimit e një bashkëtesën e një fraksioni brenda demokratëve? Të bësh fraksion i Sali Berishës do të thotë bësh fraksion i fraksionit e Edi Ramës, dhe kjo s'ka për të ndodhur kurr. Kam edhe pyetje bazë të pyetjes që boli dhe kolegja pra për Karrigën që bëri kërkesë zoti Bali për ta ndryshuar dhe ju thatë që kjo është çështje Karrigësh. Zoti Basha, në fakt në tetor të vitit 2023 ju keni bërë një kërkesë në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë pikërisht për ta ndryshuar vendin Gazmend Bardhit dhe Agron Shehajt. A ishte dhe ajo tentativë për Karrigën nga ana juaj? Sigurisht jo. Sepse qendrimet e mia, qendrimet tona janë qendrimet pa ndryshuara sa i takon kazës që kemi, një politik të pastër nga korrupsioni, një politik në funksion qytetarëve, një parti demokratike në funksion të largimit të Edi Ramës. Dhe sot s'mund të hiqet asnjë paralele me një parti demokratike të marr peng nga një shpallur non grata dhe në arrest shtëpie për korrupsion, rreth cilit gëlon një grup njerëzish që e shajnë nga mëngjesi deri në darkë dhe pastaj para ekranit bëjnë servilin për të kapur një karrike. Ky është një ndryshim, besoj, nata me ditën Bardhëzi. Zoti Basha, me që nisi dhe sesion i ri parlamentar, ju do të vazhdoni të jeni deputeti Partisë Demokratike? Unë do të vazhdoj të kryej detyrat e mia në raport me vendimet e forumeve të demokratëve euroatlantik, që do të thotë që deri në vendimin e gjykatës lartë, ne do të vazhdojmë të mbështesim çdo përpjekje për rikthimin e legitimitetit të Partisë Demokratike tek demokratët euroatlantik dhe më pas do të hedhim hapat që i sqarova pak më herët në konferencë përshtypje. Qose ka një vërejtje që qëndron, është që demokratët e euroatlantik ka një super prodhim juristësh. Megjithatë, po e korrigjojmë duke shtuar edhe ekonomistët. Ju faleminderit. Edhe pyetja e fundit. Çfarë do të ndodhë, pasi do veproni politikisht nëse në zgjedhjet e vitit 2025 nuk kalini ta kaloni pragun, pra të merrni minimalisht një deputet, do jetë një opsion siç është bërë me thënë drejtën traditë e Partisë Demokratike masakra zgjedhore? Në fakt, ata që bëjnë logarit me shuarin e vetë mes alternativë politike, janë Edi Rama me Sali Berishën. Ne do të bëjmë gjithçka që shqiptarët kenë një alternativë për balti duopoli, për balti kësaj PPSH-je të rilindur për mes pakteve korruptive, për t'i ruar të korruptuarit dhe për t'i pamundësuar votën qytetarve. Sigurisht është ndorë qytetarve të vendosin, po unë kam shumë besim që prindrit, nëna dhe babalare të këti vendi, të rinjë dhe treja të këti vendi, do të din të vendosin për veten e tyre, dhe jo për teatrin e shëmtuar që i ofron kjo aleancë monstruoze, politike, ekonomike dhe kriminale e duopolit Rama Berisha. Faleminderit.